Rikthehemi përsëri në këtë transmetim të drejtë për drejtë në Studio Live, flasim përsëri për operacionin që ka bërë policia shqiptare në kampin e Mek Ashraf 3. Ka dalë edhe video policisë që komentuan pak më herë, po do ta komentojmë edhe në këtë moment me zotin Artan Rexhepi, ekspert kriminalist. Përshëndetje, faleminderit. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi. Dalemi pak të kjo ngjarje, vite gati një dekadë qetësi, shpërtheu një paradite e qetë, verë. Tere. Nëse i referohemi ngjarës, paraditja ka qenë në duke e qetë, po diçka vlonte. Nën të zgjendë se fakti i që ndodhi. E parë kështu në mënyrë të drejtë për drejtë dhe referuar deklaratës së policisë për hir të vërtetës, domethënë. Kemi edhe videon që dua ta shikojmë pak edhe regjia na ndihmon. Duhet të jemi korrekt, domethënë, është një kontroll me urdhër të gjykatës së Pagut që tek e fundit pa dashur të anatemojë gjykatat e tjera, është një nga gjykatat le të themi e krijuar me qëllimet veçanta një gjykatë autoritare që nuk është ndalur në asnjë institucion shqiptar për të sekuestruar materiale, për të arrestuar dhe titullar të lartë shqiptar, domethënë njerëz edhe të zgjedhur tek e fundit me votim të qytetit shqiptar. Kështu që e parë në këtë prizëm, domethënë nuk kishte pse të kishte rezistencë nga banorët aty. E parë dhe në prizë më popullorë, dhe më thënë, të miku nuk mund të tregoj kufirin të zotit shtëpisë, dhe më thënë, në këtë kuptim. Shteti shqiptar, për hir të vërtetës, dhe më thënë, ai shtet që është me kapacitete si fizike dhe financiare jo të larta, mori përsipër një ngarkesë mbi kapacitetet e tija duke marë opozitën iraniane dhe strehuar në Shqipëri. E them mbi kapacitetet e tija, pasi kish përballë, domethënë shtetin e Iranit dhe është një shtet në renditje me numrat me gishtat e dorës si fuqi botërore. Tek e fundit, domethënë përballesh me fuqi botërore, pavarësisht se mbas nesh ishin aleat, pa në fakt e kam thënë edhe në emisione të tjera, domethënë. Ishte barë e madhe për ne dhe ose më saktë do jetë hapur si diskutim në momentet e sulmit kibernetik. Ishte barë e madhe për ne dhe kuptohet që solli pasojat e veta. Në këtë kuadër, domethënë, gjykoj që rezistenca e banorëve të kampit, domethënë, është pak të thuash e tepër, domethënë. Duhet ndihni procedurën, duhet në gjykimin tim kështu ha mësoj se aty ka patur dyshime për një veprimtari, domethënë, mendoj se jemi ndihmuar dhe nga shërbimet e huaja, domethënë. Ato janë shumë pista në lojë, domethënë. Janë pistat për të pastruar kampi, janë pistat u hodh një pistë në media që një fraksion i tyre ka pjesë me hakerimin, e kombinacione të tjera, vetë shteti iranian mund të ketë tentuar dhe mbas e ka arritur qëllimin që të rekrutojë një pjesë të opozitës quajtur që në fakt është një opozitë në plakë edhe fizike, kështu jo vetëm në plakë materiale. Që në këtë kuadrë, gjithsesi i qëndroi faktit që për sa kohë proceduralisht kontrolli ka qenë me një vendim gjykate, qoftë edhe gjykate thjeshtë ishte nuk kishte pse ndalohesh, por për më tepër gjykata Spakut, domethënë rezistenca ishte tepër e tepër, domethënë nuk 15 policë kemi të plagosur, 21 antar të Mek. Ndodhte, jo, ajo fakti për mendimin tim si ngjarje, nëse quhet ka pak dëme sepse të gjithë ata pavarësisht moshës, domethënë janë njerëz të stërvitur, kanë jo, po ka dhe të rinj, kanë krye. Se ne pam janë 2700. Ata ekspozohen më shumë, mbase të rinj nuk duan të ekspozohen, domethënë 2700 afërsisht. Janë njerëz të stërvitur për të kryer akte, domethënë nuk është se janë edhe kush e di sa nga ata kanë dënime, domethënë pa dashur ti paraqyjojmë nga shteti iranian. Ndoshta ka patur në i tekalim aty, po që nuk e gjykojë, do më thëmë. Fakti që gjithë kampi e shi monitoruar me kamerët gjitha, gjykojë që veprimet e policisë duhet kënë qenë korekte, do më thëmë. Nuk për më tepër që janë në zbatim gjykatës. Numri i madh i policëve justifikohet me faktin që kemi mujahidin, do më thëmë. Faktikisht, mujahidin është, se s'dua të danë këtë tema, do më thënë, është lufton emër të Allahut dhe jo në emër të një shteti, do më thënë, është temi shenjë, fakt, është temi mirë. Është temi fetar. Edhe, këshu që në këtë kuadër, më gjitha të janë njërës të përgatitur që kanë kaluar së prova, do më thënë, në këtë kuadër, policia mori masat që mos dështonte. Kjo justifikon. Si pasi është zotë i Rexhepi duke parë edhe videon, ja shikoni tekstualisht, tentohet të digjen disa dokumente, disa pajisje kompjuterike,
ndërkohë që një pjesë nuk lejonte policin të kalonte, nga mbrapa kemi këto pamje. Përse sipas jush, ka diçka që ata nuk duan ta marrin vesh policia shqiptare? Edhe, e përse duhet kem frikë një vënd që i ka trajtuar si mik, ose jo, policia jo, edhe, ajo është pjesa më e mirë dhe pjesa morale, do më thënë. Nuk ka arsye, as t'i vesh barjera, as barikata, do më thënë, një policia që deri tani të kam brojtur duke, le themi, duke bërë jo pak armiq, do më thënë, kundështarë si shtetës që thamë për para. Kjo është pjesa morale. Pjesa ligjore, do më thënë, i bje që një dikaster shqiptar, ose le themi një grupim i caktuar, nëse policia shkon me vendim gjykate, ti vendosi bariera njerëzore. Dhe faktikisht po të shikojmë aty policinë, thash, mund të ketë pas në një tekalim, nuk e them dot, domethënë, po janë gjëra sporadike. Faktikisht ata vërtet janë kanë bërë mbrojtje paqësore, po të paktën nga pamjet e video nuk është se është treguar e egër në kuptimin tek e fundit në zbatim të ligjit, nuk ka askush pse i del përpara, por më tepër që si që thash, gjukoj dhe kam bini se do dali, do më thënë, hapë mbasapi, që duhet kemi pasur dhe ndimin e partnerve, do më thënë, duhet jetë diku dhe fakti që detyrimi është vërë në sekuestrimi i serverve dhe ata kanë rezistuar të këdhoma e server, plus djegje materiale, që materiale duhet të shenjë, do më s'ka arsye të shenjë materiale në Shqipëri, do më thënë. Kështu që rezistenca e shfaqur tek dhomat e serverëve për mendimin tim ose kujdesi shtuar nga ana e tyre tregon që ata kanë diçka për server ose një pjesë e tyre, mund të jenë rekrutuar ande, mund të jetë kombinacion që të lëvizin duhet të largohen, janë gjithë pistat në lojë për mendimin tim. Mbas i ka ardhur koha të largohen edhe mund të jenë dhe incidente të krijuara, domethënë nga shërbimet e atyre, ndoshta nga shërbimet e tjera inteligjente. Do presim të shohim, por tek e fundit ishte në zbatim të ligjit policia një detyrim gjykata. Gjukata kuptohet është gjukata e nivelit që është paka shumë diskrete në dhënien e informacioneve dhe e kemi të kufizuar shkakun e kërkesës për ndërhyrje do dalin me kodë. Në kohë kam zotin Andi Mahile, zëvendës ministri i Brendshëm. Zoti Mahila, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit. Dalimi pak te ky operacion, çfarë mund të themi, si është situata aktuale një herë fillimisht? Si paraqitet? Situata aktuale është shumë e qetë. Nuk ka ndonjë zhvillim tjetër deri në momentin kur kanë përfunduar veprimet e policisë së shtetit bazuar në planin e masave që kanë ndërmarrë dhe që ju jeni informuar në detaje, qoftë nga policia e shtetit, qoftë edhe nga intervista e përbashkët që ministri i Brendshëm dhe drejtori i policisë së shtetit patën në mbasditën e sotme. Pati shumë pikë pyetje në lidhje me këtë operacion. Çfarë mund të themi? Pavarësisht të tjerave, kjo video që është publikuar pak merr nga policia. Cilat janë pikë pyetjet që kërkohen, cilat janë pikë pyetjet për cilat kërkohet sqarim, se ne kemi përshtypjen që çdo gjë është e qartë. Ka patur egzagjerim të përdorimit të forcës ndoshta nga policia e shtetit asherëm ndonjëherë. Tha zoti Çuçi, zoti Rumbullaku, por mirë është ta përsërisim ndonjëherë. Çfarë ka ndodhur në ambientet e ndryshme të MEK? Përkundrazi, forcat e policisë së shtetit kanë ndjekur dhe kanë zbatuar me rigorozitet, madje shumë të lartë dhe profesional, të gjitha natyrisht pikat e planit të punës që ata kanë pasur, në përputhje të plot me legjislacionin, me procedurat që parashikojnë ligjet tona në të tilla raste. Dhe unë mund t'ju them, si që normalisht edhe drejtori i policisë së shtetit e ka deklaruar, që nuk janë prekur as me dorë, as kush nga banorët e pjesës manzës të mujahedinëve MEK. Ndërko, policët, gjendja e policëve të plagosur, si është dhe si u plagosën? Pra, ka patur konfrontime, janë goditur nga mujahedinët? Gjendja e oficerëve të policisë të cilët janë dëmtuar dhe lënduar nga veprimet nga reagimet për të cilat natyrisht ne mbetëm paksa të zhgënjur, janë në gjendje të mirë. Lëndimet dhe dëmtimet e tyre kanë ardhur si rezultati veprimeve që kanë kryer banorët e manzës kësaj pjese, pra të vendbanimit ku qëndrojnë qytetarët nga Irani të shoqatës të organizatës MEK. Pra janë lëndime që janë kryer nga kundështimi me trup që ata kanë bërë.
Do të më ile, duke ndalur konkretisht, atë që tha zoti Çuçi, por ndoshta ka nevojë për një sqarim më të thellësishëm. Cilën pikë të marrëveshjes kanë shkelur mujahedinët e Mekë? Tërë, kjo natyrisht është një pikë shumë e rëndësishme për të sqaruar dhe mendoj se kjo është më e rëndësishmja për të sqaruar edhe për opinionin publik. Pjestarët e organizatës MEK, të cilët qëndrojnë në Shqipëri prej vitit 2013, janë mirë pritur nga vendi ynë dhe nga qeveria shqiptare, natyrisht mbi bazën e dokumentave të nënshkruara në atë kohë, vetëm për arsye humanitare. Kjo gjë ka qenë bërë e qartë që në fillim që në ditën e parë edhe deri në ditën e sotme. Gjatë gjithë këtyre 10 viteve, ka pasur në vazhdimësi veprime të kryera nga këta pjestarë të kësaj organizate në teritorin e Republikës të Shqipërisë, të cilat kanë ardhur në kundërshtim me angazhimet që ata kanë marrë në aktet e dakordsuara me qeverinë shqiptare. Është e nevojshme të theksohet që është rënë dakord që antarët e kësaj shoqate nuk kanë të drejtë të kryejnë veprime publike dhe politike në vendin tonë. Është rënë dakord dhe prej tyre është marrë angazhim që qytetarët e ardhur dhe të mikpritur për arsye humanitare në vendin tonë të jenë transparent për çështjet financiare dhe për përdorimin e tyre në vendin tonë dhe të vazhdojnë dhe të respektojnë të gjitha ligjet që janë në fuqi në Republikën e Shqipërisë dhe mos të kundërshtojnë pa diskutim në mënyrë absolute organet ligjzbatuese të vendit. Këto angazhime të marra, kryesisht, nuk janë zbatuar në mënyrë të përsëritur, do thoja, nga këta shtetas. Natyrisht, nga ana jonë nuk është kontakti i parë, ka pasur kontakte edhe të mëparshme. Nga ana jonë, nga ana institucioneve të qeverisë shqiptare, ju është bërë me dije që janë duke e mos respektuar angazhimet që kanë marrë, janë duke vepruar në kundërshtim me këto angazhime që kanë marrë, dhe rasti i sotëm, natyrisht, pastaj ka të bëjë me një çështje tjetër, ku këtu kemi një vendim të gjykatës speciale, dhe policia e shtetit, natyrisht, ka vepruar në zbatim të vendimit dhe të urdhrit të marrë nga prokuroria dhe nga gjykata speciale. Ndërko, zoti Çuçi tha disa herë që ka patur pakënaqësi të ndryshme me aktivitetin e MEK. Ja keni komunikuar atyre, nuk ka patur reflektim? Dhe cilat janë këto pakënaqësi? Ti themi pak për publikun se u bë një çështje e madhe. Pikërisht këtë sapo sqarova dhe unë, këtë theksova, po, që veprimet e tyre në kundërshtim me angazhimet e marra janë evidentuar nga ne edhe më parë. Ju janë bërë prezent, pa diskutim disa herë, dhe natyrisht reagimi tyre duhet të themi që nuk ka qenë në nivelin që pritet jetë prej tyre dhe të jemi të dy palët, si me thënë korekt, me njeri tjetrin. Ndërko, aktualisht, jeni në komunikim me drejtuesit e MEK? Ka patur një ndjes nga në tyre apo jo? Çfarë po ndodh? Pra, për te asaj që duket. Komunikimi i ynë me përfaqësuesit e MEK të vendosur në Shqipëri dhe që banojnë në Shqipëri ka qenë i vazhdueshëm. Ministri në deklaratën e tij për mediat që pati sot mbasdite evidentoi një fakt që është significativ dhe unë dua ta përsëris që ministria jon ka pasur një person kontakti me përfaqësuesit zyrtar të kësaj të këtyre qytetarëve iranian, natyrisht gjithmonë për të ardhur në ndihmë dhe për të qenë të menjëhershëm në nevojat, në zgjidhjen e nevojave që ata kanë. Sot drejtori i policisë së shtetit, përpara se të fillonte veprimet operacionale, e ka filluar me takimin që ka pasur që në orën 8 të mëngjesit me drejtuesit e vendbanimit ku ata qëndrojnë,
Kështu që komunikimet tona me ta kanë qenë në mënyrë të vazhdueshme, dhe jo vetëm këto që po përmend që janë të sotmet, por edhe më përpara kanë qenë gjithmonë të vazhdueshme dhe nuk ka çaluar marrëdhënia apo problematikat nuk janë evidentuar për shkak të mos komunikimit me ta, por përkundrazi. Ka qenë mos respektimi e angazhimeve të marra prej tyre në mënyrë të vazhdueshme, të cilat kanë krijuar shqetësime të caktuara për organet tona ligjbatuese. Po, zotë Regjepi, ka diçka? Përshëndetje. Doja t'ju pyesë. Duke ju uruar sukses në punën tuaj. Doja t'ju pyesë ai nderuar. Faleminderit. A është bar gjithmonë aspektin teknik sepse vendimarrja politike është mbi nivelet tuaja, ndoshta edhe mbi nivelet e kryeministit. Ai ka kapacitetet teknike policia shqiptare për t'i mbuluar dhe është barë për të mbuluar aktivitetin e tyre dhe është barë shtuar për policinë shqiptare pranie e tyre në ambientet aty ku janë domo. Faleminderit për pyetjen. Dua ta shfrytëzoj këtë pyetje për të rikthyer edhe një herë tjetër asaj që është e rëndësishme për t'u theksuar. U pritën dhe janë të mikpritur dhe kanë qëndruar prej kaq vitesh në territorin tonë të Republikës Shqipërisë për arsye humanitare. Janë trajtuar dhe janë konsideruar si miq, janë mbështetur me të gjitha mënyrat dhe ajo që është më e rëndësishme, janë mbrojtur në vazhdimësi nga organet tona ligjbatuese për kërcënime të ndryshme që ata mund të kanë pasur. Natyrisht e gjithë kjo veprimtari ka një kosto të cilën ne e kemi pranuar, nisur dhe bazuar tek pjesa e ati parimit të mikpritjes që edhe njëherë tjetër ne e kemi treguar me këta shtetas siç së fundmi e treguam edhe me shtetasit e ardhur nga Afganistani apo edhe shtetasit e Ukrainës të ndodhur në nevojë mbas agresionit rus në Ukrainë. Kështu që në këtë aspekt, në vazhdimësi institucionet tona ligjbatuese, por në këtë rast policia e shtetit, ka qenë e angazhuar duke përballuar të gjitha kostot të cilat rrjedhin nga mbrojtja dhe nga angazhimi për krimin e sigurisë së tyre. Natyrisht policia e shtetit për të krijuar për të realizuar detyrimet ligjore të kontrollit dhe të zbatimit të ligjit dhe mosçënimit të rendit publik dhe për më tepër të mosçënimit të rendit kushtetues i ka të gjitha kapacitetet dhe sot edhe një herë tjetër e tregoi me shumë profesionalizëm nga mënyra se si reagoi me mjetet që u përdorën dhe me të gjithë elementet e tjerë që parashikohen nga procedurat e policisë shtetit. Po, zotëri Xhepi, në gjykimin tim, ajsa kemi parë nga mediat, mua më duket shumë korrekte ndërhyrja e policisë për më tepër që ishte në zbatim të një vendimi gjykate, nuk e di sa këtu. Ideja është tani të vërtet ne jemi mikpritës, po ndoshta një çik më shumë se ç'duhet në gjykimin tim, bara që kemi marrë është shumë e tepërt se kapacitetet tona. E kisha fjalën që shumë nga ata janë vërtet specialistë për veprimtari gjendërore tani, nuk kemi pse ta fshehim. Ne vërtet jemi mikpritës, po kemi përballë njerëz që janë përballur me një nga fuqitë botërore, domethënë. Janë opozita një shtetit që është fuqi botërore dhe në këtë kuptim e kisha në aspektin sasior më tepër, jo në dyshim profesional të policisë, sepse ata janë shumë, domethënë, dhe i bie që të jetë një barë e shtuar, domethënë, qoftë nga pikpamja financiare, qoftë nga grumbullimi i specialistëve. Ndoshta edhe kemi patur ndihmën e partnerëve tuaj se me kohë besoj që këto informacione për ndodhjet e sotshme mund të kenë ardhur nga partnerët tuaj. Ktu ishte thelbi i pyetjes time, jo sepse domethënë ka vepruar policia gabim, nuk e kisha fare në prizmë. Jo, dakord. Unë thjesht e përdora pyetjen tuaj duke të falendëruar për paraprakicit, siç të thash, për ta sqaruar. Jam dakord me këtë që thoni ju dhe nuk kam diskutim, por doja të theksoja që sot policia e shtetit kreu këtë operacion bazuar në një vendim gjykatës, siç e tham, dhe urdhër përkatës. Mënyra se si realizoi ishte në nivel të lartë profesional. Pra edhe organet e tjera të gjyqësorit, mbase edhe organet e tjera ligjbatuese, e kanë në vëmendje këtë pjesë të sigurisë në radhë parë të rendit tonë kushtetues dhe të sigurisë publike. Patjetër që këto krijojnë angazhime të mëdhaja, por këto janë pikërisht ato kosto dhe këtë doja të thoja që ne
i kemi marë për sipër dhe i kemi dhënë fjalën, thënë në mënyrë shqip, që do t'i mirë presim dhe do t'i mbajmë në besë si miq. Dhe do t'i trajtojmë për arsye humanitare. Kërkojmë të njëjtën gjë, po nga këta qytetarë, të ndodhur në territorin e Republikës Shqipërisë që të respektojnë angazhimet të cilat ata kanë marrë. Asgjë më tepër se sa kaq. Ndërko, ka patur rakordim apo jo me partnerë ndërkombëtar, të cilët ndërmjetësuan edhe marrëveshjen? Tani, bashkëpunimi dhe bashkërendimi i veprimeve me partnerët tanë strategjik tashmë është një element prezent në vazhdimësi, në kuptimin e përpjekjeve të institucioneve tona ligjzbatuese për mbrojtjen e rendit kushtetues, integritetit territorial, kundër të gjitha formave të krimit organizuar dhe veprimtarive antiligjore. Por nga ana tjetër, përgjegjësia për parandalimin, zbulimin dhe goditjen e veprimeve të paligjshme që cënojnë sa më lart përmenda, janë përgjegjësi plotësisht e institucioneve tona ligjzbatuese të shtetit shqiptar dhe në këtë rast policia e shtetit ka zbatuar dhe prokuroria e posaçme për krimin organizuar kanë zbatuar dhe kanë vepruar bazuar në legjislacionin dhe në procedurat e parashikuar në ligjin shqiptar. Zoti Maila, nga sot ndryshon qasja që do ketë policia e shtetit kashi kampit Ashraf? Mbaroi klima. Qasja është e një zbatimi i ligjit nuk bëhet më shumë shtesa zbatimi i ligjit kërkohet në kontrole. Po, ndjes. Zbatimi i ligjit kryhet në mënyrë të vazhdueshme dhe nuk është se do ka ndonjë ide për shtim forcash apo për nuk di se çfarë mund të them tjetër, se natyrisht to janë çështjet e policisë shtetit. Ajo që është e rëndësishme është orientimi që siguria publike dhe siguria kombëtare duhet të jenë prioritet dhe duhet të sigurohen për të gjithë qytetarët që banojnë në Republikën e Shqipërisë dhe këtë ne kemi detyrim ligjor, por edhe detyrim ndaj qytetarëve tanë. Kështu që në këto kushte, policia do vazhdoj të bëjë punën e vetë, e angazhuar siç ka qenë angazhuar, siç është dhe siç ka qenë angazhuar. Kështu që nuk ka ndonjë element apo ndonjë orientim apo ndonjë angazhim për shtim forcash apo për veprime të tjera. Në gjykimin tim i nderuar mendoj se klima do vi në ashpërsim. Kam përshtypjen jo nga ana jonë, kam përshtypjen se pranvera ose dielli klima e mirë, po e them kështu figurativisht në raport me kampin, mendoj se është thyer ndjeshëm dhe jo për fajt policisë shqiptare, kuptohet domosdoshmë. Nëse duhet thyet, le thyet domosdoshmë. Një njerëz që nuk respekton zotin e shtëpisë, nuk ka miku, s'mund bëhet më i rëndësishëm se sa i zoti i shtëpisë, por jam i mendimit që do kemi zhvillime të reja jo pozitive, kështu që i del detyrë policisë të ta ketë kujdes monitorimin. Kështu e parashikoj të pak. Po bre. Patjetër e sakt dhe nuk është se kam në një gjë kundër në këtë diskutimin tuaj, por këtë theksova dhe unë. Policia e shtetit është e angazhuar dhe i kërkohet që të siguroj rendin publik. Dhe këtë ka bërë, këtë po bën dhe këtë do vazhdoj të bëj. Natyrisht, do kërkohen pastaj nevoja, apo si pas rastit, kjo është një diskutim tjetër. Por, sido që të vinë situatat, apo sido që të zhvillohen situatat, një gjë është e sigurt, që institucionet tona ligjzbatuese dhe institucionet tona të gjyqësorit e kanë situatën nën kontrol dhe janë në dieni dhe janë të mirë informuar dhe të mirë orientuara. Veprimet për të siguruar ligjin i kanë të qarta dhe din t'i bëjnë me profesionalizëm. Këto dy elementë unë mendoj që është garanci për publikun dhe për qytetarët shqiptarë që të din nga strukturat e qeverisë shqiptare dhe natyrisht jo vetëm, por edhe të shtetit më gjerë. Ndërkohë, personat përgjegjës për trazirat e sotme, do të vijnë para drejtësisë apo jo? Pa tjetër, drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit, bëri me dije, sot në deklaratën e ti, se nga prokuroria e Durrësit, ka nisur hetimet
për kace, për kundështimin me dhunë të punojësve të policisë si dhe pengimin për ekzekutimin e vendimit të gjykatës. Gjatë operacionit të sotëm, një element shumë i rëndësishëm është që policia e shtetit është kujdesur në mënyrë të veçantë si element teknik i operacionit që të faktoj në përmjet filmimeve të gjithë operacionin që është kryer me dronë dhe me mjetet e tjera të teknikës. Kështu që të gjitha çfarë ka ndodhur në ditën e sotme, që kur ka filluar dhe deri kur ka mbaruar operacioni i policisë së shtetit, janë të evidentueshme fare thjesht dhe këto natyrisht janë pjesë që janë dorëzuar në prokurorinë e posaçme dhe në sipas procedurave që policia ndjek në të tilla raste. Zoti Maila, faleminderit që ishit në Studio Live. Zoti Recepi, për ta mbyllur, një koment? Një koment është ajo që thash, domethënë zhvillime të reja pritën aty në do ketë arrestime, do ketë reagime të tyre, janë njerëz të stërvitur në protestat, stërvitur ndoshta edhe në akte terroriste, domethënë janë pavarësisht moshës tyre në duke, domethënë. Një pyetje thjesht shkurtimisht, duhet kemi frikë apo jo? Zoti më thënë, jo, autoritetet e kanë kontroll. Jo, s'bëhet fjalë. Thjesht e kisha fjalën që një kujdes i shtuar i policisë, jo. Thjesht kujdes i shtuar, jo. Kujdes i shtuar, jo. Ai risku më i madh ishte reagimi i Iranit në rastin e akerimeve të tjera, domethënë që morëm ngarkesë politike dhe përballë një fuqie të madhe. Nuk mendoj se kanë kapacitete për të destabilizuar shtetin shqiptar, ose kishan këtë prizëm. Mirë, Zoti Recepi, faleminderit.